zotin Veliaj në takimet që është duke zhvilluar me banorët e njësisë numër 9. Super. Me 10 besoj. Po shkemi mbritur këtu. Forca, forca. Si të kam? Si je? Kur i fort? Si jeti? Në formë? Si po shkojnë punët? Mirë. Bëhet shumë qejf. Mirë duket. Kush punon, shpërblehet. Humb 10 milion lek në vitin 1996 me mik nga Shqipëria. Nga piramidat atëherë. Me pasaportë. Nga piramidat atëherë po. Sali Berisha. Le, mos na e përmendni. 10 milion lek i kam humbur në këtë firma Gjallica. Na mashtrojnë na mori gjithë mirat. Zemra ime, falenderoj. Gjithë mirat. Lale, ata janë prap gjallicat e studia, tani janë vesh me patallona, po po ata janë. Budallën Kamza. Nuk kam marr budallën Kamza, do jetë këtë vit do jetë surprizë. Ma e men, surprizë. Dume po, një fotografi mja që dja. Po, më shpirtim, pa tjetër. Po, shatë keqen. Hajde, o Gerta. Hajde, mërë të trene. Mësejnë të në rumë, të këmë në të mushtë. Falemderit, urej shëndet. Fala shumë dhe djali. Falemderit, falemderit. Ej, dhe kam bo gjithmonë këtë pytje. A ka një sneaker club ose në një vend për atletet mira? E, po ja, ka shka. Se është nga të vetëmet fiksime që kam. Kështu për roba s'marë vesh, po për... A mund të fudhe mi brënda se kam realisht më rak me pa. Nuse të vini. A, e shoja. Wow! Po këto janë gjitha fashion design. Po punoni vetëm me Nike apo? Vetëm me Jordan, Nike. Vetëm me Jordan. Do marrim dhe Easy New Balance, po sa i kemi marrë, se sa është hapi qanë një muaj ka. Këtë me New Balance dhe? New Balance dhe Easy. Easy. Po, të dyja të brendet. Sa është hapi qanë një muaj ka, zonë. Po, shumë bukur. Unë jam njëri që jetoj në Londër, kam marrë nga Londra, vetëm për bërë biznes tu. Bravo. Dhe është spektakolar. Bravo. Po ka fillu, kanë zbulu njërës apo akoma? E kanë zbuluar. Kemi pa super feedback në Instagram. Me vërte? Super feedback. Super. Shiko, nuk e kanë prejtë të ndrejtë. Shitjet online, do jenë pa tjetër ardhja. Po gjithmonë Robi ka qef me preki e në përgurë. Po, një showroom. Këtë kemi po më shumë si showroom. Në showroom? Në është dhe kultura re. Edhe, nga i merë, i merë direkt nga... Direkt nga Angli, i marë dhe i sjell direkt. Bravo. Dhe dyqani ka pakat shumë prejre. Pa shove. Amerika në Anglezë e mundur të bëjmë, pak më ndryshme të tjera. Për që një është marë? Quna Rofshi? Prezentoj me kem Vajza e Petro dhe Safo Marta. Po, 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 po. Falemi për gjithë anë. Folja pak me Sander Qipën. Edhe më tha që kanë piketuar, duan të bëjnë një propozim për një statuj, për një bust. Dhe i thash Sandrit që kujtuam Petron edhe me ministrin e jashtëm spanjoll. Zem. E kujtuam me ministrin e jashtëm spanjoll dhe tha, orta nga gjithë vullnetarët që kanë ardhur me këto brigada ndërkombëtare në luftën civile të Spanjës. Ka një shoqat, dhe thash Petro Marko është tash më njëri, por nuk ka një shoqat aktive të pasardhësve. Kështu që mund të jetë një ide dhe për të organizuar. Po i thash Sandrit, më bën një propozim, e financon bashkia, tani shqyqyri janë liruar hapsira dhe në trotuar edhe në këto kryzimet dhe tani e adlea shtopin ati. Thash më si një propozim. Të njëllit një gjithë se unë jam e fundit. Pa. Pak në me kujtoj se të është të gjithë fjallë. E ka marrë me shumë pasion. Si që mora është një kadare dhe dhe dragonin. Në të stoj, da tha jo që e ka shpin hapër. Në da. Bravo të kjo dhe vaj. Kërë shëndet. Falenderoj shumë. Ja vlenë për. Mbarësi, mbarësi, mbarësi. Falenderoj shumë. Shëndet. Lale, Rofshi, falenderit juve. Forca, forca, qao. Të të roj. A të të shkon, a të të shumë mirë. Ajde shkën të shovi mërë. Falenderit juve dhe unë me jam për me mbis. Sa që, sa që. Ne aty të shkën të një. Aty e, shumë falenderit. Edhe të jurojmë jetë të gjatë. Falenderit për ju, shpia plot, shpia plot, shpia plot. Falenderit, falenderit, mbarësi, shëndet, shëndet, shëndet. Gjëtar, mrapën. Urimi dhe ju. Faleminderit. Hajde, shkëmi në qëpër. Urimi mbarësi, shumë faleminderit që nga qëpër. Ja, për në emri mu? Po, ja ka vënë. Hana, po. Ja ka së gjithë në besë. Ja ka vënë vetë. Më pasë të gjatë për para. Pa merat. A, kjo është kafe maternitetit, për rinë gjithë që presi. Që presi, lajme dhe mira. Shëndet, shëndet, lajme dhe mira, po. Po, po, po. Përshëndetje. Kemi një kërkesë të pazakont. Kemi një princesh që është bërë me motër që quhet Hana. Dhe që po ngordh që ta shofi pak motër. E dim që i keni oraret kështu strikte, po nga që u takuam në rrugë dhe ne e morëm për sipër. Edhe na kërkoi kaq shumë, na u lutën, sa të lutet. Se ja ka vënë emrin vet. Hana.
Po i dha leje ministrja dhe kryetari. Jo, jo. Shiko. Ne do t'i respektojmë, të gjitha rregullat, po do t'i lëmë ta shohësh pak fare motrën, mirë? Hajde shkojmë. Përshëndetje, përshëndetje. Ha, mos si dukemi? Mirë. Kemi lajme të mira, sa bebe na janë shtuar në Tiranë sot? Plot 10, 12. Kemi 15. Gjithë ky bereqet. Kemi lajme të mira për bebe që janë shtuar në Tiranë, kemi lajme të mira se bebet këtu dalin me çekun që japin për çdo të përsalindur, por edhe me pakun e bashkisë së Jotit, që janë ato gjërat e ditëve të para që duhen zonone. Kemi lajmin e mirë se nga muaj i maj fillon rritja e pagave. Edhe këtu besoj që të gjithë mezi po presin, jo vetëm mjekët, infermierët, por edhe administrata e spitaleve, për që plot lajme të mira në një vend ku sjell vetë gëzim. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Ishte dyta. Sa qef, sa qef. Ky është çeku, se s'duam ta zgjojmë. Dhe kjo është një dhuratë nga ne të bashkisë për këto gjërat e para, po ti je nën me eksperiencë shoqëtike. Aman më me emër mbretëreshë. Mirë. Do t'jetë gëzim i madh shumë. Besoj që do t'i shërbejnë. Ju do i vendosni si do i shpenzoni, po kjo është për të filluar një start të barabartë çdo fëmijë. I pa që me jetë, që gëzimi, që gëzimi. Po t'jetë me këtë djalë apo vajzë? Vajzë. Shpigocash. Lumë babi. E pa që me jetë. Gjithë të mirë, po i lëmë që të flejnë. Faleminderit, më pafshim. Unë dua që të falenderoj Erion për gjithë vëmendjen që i ke kushtuar njësisë nënt. Vërtet një njësi e cila ka merituar e meriton që zhvillohet, por me të vërtetë që investimet e Bashkisë Tiranë, mbështetja e qeverisë ka qenë absolute në të gjithë njësinë nënt, duke filluar nga kilometri 0 tek sheshi Skënderbej, duke vijuar me zogun e parë, duke vazhduar në bulevardin e ri, por edhe duke riorganizuar hapësira dhe duke ridimensionuar në fakt gjithë ato zonat të cilat kanë patur shumë nevojë për t'u asfaltuar, për t'u adaptuar brenda një konteksti zhvillimi komunitar me parqe lojrash, me biblioteka, edhe gjithashtu edhe me gjelbrim. Unë dua që të falenderoj sinqerisht sepse komuniteti i banorëve të njësisë nënt vërtet që po sheh ditët më të mira. Ditët më të mira sepse prona e tyre është zhvilluar në sajtë këtyre investimeve të mëdha. Por nga ana tjetër edhe për sa i përket shërbimeve që ato marrin. Ne jemi në një zonë të qytetit, edhe të njësisë nënt, ku jemi duke vazhduar investimet tona, investime të cilat kanë në thel zhvillimin dhe mirëritjen e fëmijëve, dhe që është pikërisht maternitetin Mbretëresha Geraldin, ku ne jemi në një fazë shumë të avancuar të punimeve të këtij materniteti, ku brenda aktivitetit ne përfundojmë fazën e parë të ndërtimit dhe ndërkohë kalojmë në fazën e dytë të rehabilitimit të godinës qendrore, pra ku gjithë korpusi i maternitetit Mbretëresha Geraldin do të jetë në standarde fantastike bashkohore. Ne sigurisht nuk do të ndalemi dhe ashtu sikurse kemi bërë, do të vijojmë me zhvillimin e kujdesit parsor, me qendrat shëndetësore, me hapjen e pikave të ambulancave aty ku janë zhvilluar edhe po ndërtohen pallatet reja, pra do të vijojmë që ta kemi punën e ndërtuar së bashku. Mbështetja padyshim dhe bashkëpunimi që ekziston mes nesh ka bërë që ne t'i prekim tashmë ato çfarë i kemi projektuar dhe i kemi thënë, e kemi projektuar letër t'i prekim në realitet dhe këto janë veprat që po bëhen pra ditë pas dite dhe që me të vërtetë po zhvillojnë komunitetet tona. Oh, Gerda, shumë faleminderit. Sot e kam shiju vërtet shumë ditën, se kam përshtypjen një historia jonë personale, dy shokve, dy fëmijëve që janë njohur që në shkollë dhe që janë rritur në këtë qytet, mund të tregoj fare mirë vetëm në këtë shëtitje sot, edhe në këtë takime me qytetarën, në këtë ecje. E kemi filluar tek një shkollë në anën tjetër të këtij segmenti, të Shallvaret, pastaj në rrugën paralel me zogun e parë, tek rruga barikadave ke Sami Frashëri, pastaj ti ke vazhduar prap po në këtë territor te Fakulteti i Shkencave. Ndërko punon për diçka në sfond që është materniteti, një prej shumë institucioneve që drejton me sukses, dhe unë kam përshtypjen që për sa kohë nuk ka nevojë të bëjmë fjalime, po vetëm rrugëtimi i jetës sonë ilustron ndryshimet e qytetit. Unë besoj që e kemi artikuluar qartëzi për çfarë merremi me këtë punë, për çfarë bëjmë gjërat që bëjmë dhe për çfarë duam që të vazhdojë Tirana përpara.
vetëm njerëzit që takuam sot që tregojnë se sa është rritur vlera pronës, sa është rritur gjyra e biznesit, sa është rritur hapësira ku ecim trotuar, se si kanë ikur gjithë ato parkingjet e autobusëve që bllokonin gjithë zogun e parë. Ktu ku kemi qenë kanë qenë kangjëlla, i harrojmë shumë shpejt ndryshimet. Po ktu ku kemi qenë kanë qenë gjitha me ferishtë dhe kangjëlla dhe fakti që sot ky bulevard është kthyer në një standard, një etalon se çfarë mund të ndodhi kur bashkia dhe qeveria bashkëpunojnë, nuk pengojnë njëri tjetrin. Ndaj dhe u gëzuam sot për 15 bebushet që kanë lindur, sa që u gëzuam dhe për 10 pensionistë që ndërkohë që janë stacionin e fundit të jetës, janë duke shijuar një kafe, janë duke kaluar kon komunitet dhe më vjen mirë që gjithë lagja ka pasur një transformim. Ne na kujtohet shkolla jonë me nostalgji, por kushtet kanë qenë spartane. Sot Sami Frashi apo 20 vjetori, sot Dora Distria, janë vetëm dy nga shkollat, po llogarisim me Ogertën vetëm në një segment. Pra duke filluar nga Mine Peza deri tek Don Bosco, pra duke vazhduar atë rreze nga qendra e Tiranës, ne kemi një pafundësi shkollash, nga Hasan Vogli, Qazim Turdiu, Krishto Frashëri, Vaçezela dhe fakti që shkolla të tjera si Samiu apo Servete Maçi janë sot niveli më i lartë i ndërtesave shkollore. Dhe sot spitalet si QSUT apo materniteti i ri janë niveli më i lartë që ka pasur shëndetësia në Shqipëri. Gjërat nuk janë perfekte. Po sot janë ditët më të mira të Tiranës, në punët e qeverisë dhe në punët e bashkisë. Ndaj dhe dëshira që të vazhdojmë përpara. Për të informuar banorët me çfarë ndodh, ne duam të vazhdojmë tani këtë zhvillim në drejtim po në njësi 9, po në drejtim bulevardit 3. Kjo është arsyeja pse ne bëm garën për pallatin e ri të koncerteve, të panajireve dhe të konventave, sepse pallati i kongreseve sot e ka tejkaluar kapacitetin, na duhet tani një hapësirë në veri të Tiranës. Aty do të kalojë bashkia e re, aty Ogerta ne kemi vendosur që të çojmë dhe prokurorinë e përgjithshme dhe gjykatën e lartë, tashmë janë piketuar vendet dhe duke vajtur kaq shumë institucione shtetërore, i japim më shumë konfidencë, më shumë besim dhe privatëve që të zhvillojnë dhe qartazi duam që në mandatin e tretë Tirana të balancohet. Pra nëse deri dje ka qenë kryesisht e fokusuar nga jugu, pra sheshi Skënderbej në drejtim të liçenit, tani duam të jetë sheshi Skënderbej njësia 9 në drejtim të Bregut Lumit, që me qira fjala na kujtohen ditët e para kur Bregu Lumit përmbytej. Sot Bregu Lumit nuk është më fjalë e keqe, sot është vendi që po investohet më shumë, ku do kaloj autostrada, ku po bën lagjet e reja tërmetit, ku do kaloj bashkia dhe shumë institucione publike. Të jam shumë njohës për gjithë dashurinë dhe gjithë miqësinë tënde, por gjithmonë kur them Ogerta nuk kuptoj gjithë skuadrën që është fuqia e bukur e transformimit të njësisë 9. Siç thot ajo kënga jonë, ku është shoqënia, ku është dashnia, aty është puna jonë, aty është Shqipëria. Kështu ju falenderoj shumë dhe ju uroj shumë sukses. Shumë faleminderit gjithëve.